kryer PSD-s në protestat e punonjësve të rafinerisë në natës në Balls, sot ishte bashkëngjitur edhe punonjësit të Zerfix, të cilët kanë qysh ditën e djeshme dhe të cilët kanë filluar një proteste e cila sipas tyre do të vazhdojë edhe në ditët e ardhshme. Pra, punëtorët kërkojnë, të cilët ishin mbledhur para portës së uzinës, kërkojnë pagat e tyre, të cilat janë 3 muaj për këtë vit që nuk janë marrë, ndërkohë edhe gjatë të vitit 2015-2016 janë 22 rroga pa marrë. Pra, në këto kushte ata kanë protestuar duke kërkuar shtetit që të ndryjë urgjentisht, pasi reparti Zerfix është një reparti vetëm që jo vetëm që mbron nga asistentet e ndryshme ku ka raste dhe avarie në zjarre për uzinën, por edhe në Ballësh, në zonën e Ballësit ku ka raste zjarresh. Pra, ata kërkojnë që neve duhet të largohemi nga puna, por nuk na lejojnë të largohemi pasi e kemi me kodin e punës që sepse jemi njerëz të cilët varemi drejt nga detyria e përgjithshme dhe në ato kushte nuk na lejon të largohemi nga puna. Ndërkohë punëtorët sot njëri prej tyre është ka paraqitur një çantë me barë dhe e shprehur në mënyrë figurative se ne duke mos marrë pagat jemi detyruar të hanë barë, ja pra ky është bari tha që ne tha japim fëmijëve tan. Ndërkohë të tjetë janë shprehur se kemi marrë kredit dhe ne nuk mund do t'i shlyp detyrimet tona ligjore dhe presim nga ditë në ditë sekuestron e bankave në çfarë kemi vënë neve në si garanci. Pra, punëtorët presin një përgjigje të urgjente nga shteti që të ndryjë për të parë nga afër situatën, pasi shumë letra, shumë telegrame kanë shkuar edhe kryeministrit edhe ministrit e përkatëse, po askush nga këta nuk ka marrë mundimin të na dërgoj një përfaqësues apo të japë një përgjigje të saktë. Pra, do të përshkallëzohen kristalisht këto protesta, çfarë kanë deklaruar ata? Po në këtë kushte, në rast se edhe ata nuk mund në një kufizim kohor, por janë shprehur se në rast se nuk ka reagime, ne do të përshkallëzojmë më tej protestat, kështu edhe lanë edhe për ditën e nesme, ditët e tjera, deri sa dikush të kujtohet se ka punëtor në uzinën e natës në Ballës, të cilët janë edhe pa bukë dhe duan urgjentisht që edhe uzinën të filloj paga të miren, dhe ndërkohë që shqetar pak më parë, do t'i përshkallëzojnë protestat.